plaku e merë, nuk lëviz asnjë nga lojtarët. Flamurtari vazhdon përsëri të jetë pasiv. Muzaka niset përpara. Shojmë, nuk lëviz asnjë nga lojtarët. Pezo provon të luajë, disa lëvizin, disa të tjerë jo. Skënderbeu ka marrë topin përsëri. Vërtet e jashtëzakonshme kjo që ndodh në Pogradec. Flamurtari është pasiv. Plaku provon një të goditje, por tashmë nuk ka më një ndeshje futbolli në fush. Nuk ka më një ndeshje futbolli. Të gjithë lojtarët rinë me fytyrën nga stoli për të marrë udhëzimet që vinë nga stoli. Rezultati është 3-1. Nuk e di ylli si janë sinjalizimet e tjera. Vazhdon Flamurtari të jetë pasiv. Muzaka ka këtë mundësi, e jep topin për Plakun, do të vijë dhe goli 4. 4-1. I gjithë stoli Flamurtarit këmbë. U qesh me ironi trajneri Muça. Po që do të vinë tek shtu, goli i parë i Plakut. Skënderbeu nuk mund të mendojë. Afrohet dhe gjyqtari Taullau, me sa duket diskutuar me gjyqtarin kryesor Masha. Katër me një është rezultati. Gjithçka nisi nga ajo goditje ndaj gjyqtarit anësor. Fut gjyqtari 4 për qenë aty. Flamurtari kërkonte që loja të ndërpritej në atë moment. Gjyqtari vazhdoi lojën. Shkon të flas me Sakaj, po ashtu dhe me Veliun. Loja duhet niset për sëri nga vija e mesit. Arnisu për sëri Flamurtari, dhe të prapa për sëri janë pasiv në loj. Mos ta pritet vetëm fundi, kërkon të arrijë fundin gjyqtari Masha. Mos ta mbyllë më shpejt, kontrollon dhe orën. Disa prej lojtarëve provojnë të lëvizin, disa të tjerë jo. Mban topin Plaku ndërkohë. Është larguar nga ana e Pezos, do kemi goditje nga këndi. Çfarë po ndodh në fush ylli? Më duket se vetëm Toni Pezo kërkon të luaj. Tjerët janë të gjithë inaktiv. A ka patur sinjale tjera nga stoli, nga trajneri Muça? Jo, për momentin jo. Shojmë, më mban topin Orelesi. Muzaka kërëson drejt zonës. Funduar jashtë, jone fundore. Njërë vendos të jetë aktiv, njërë pasiv. Topin nërko për Brian. Oh, topi për barë drejt Page. Ka një preke me dorë. Shma të gjithë presin fundin, pasi nuk ka më ndeshje futbolli, që pas ati momenti kur u godit gjyqtari anësor, Flamurtari, po zhvillon më ndeshje, vetëm qëndron në fush. I la dy gola Skënderbeut për të shkuar në 4-1. Ban topin prodhë një ndërkohë.